Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. 4 viktima dhe 83 persona pozitiv në 24 orët e fundit me Covid-19, duke rënduar kështu bilancin tragjik në 93 persona në total që kanë humbur betejën me koronavirusin në vendin tonë. Shqetësim mbetet prekja nga virusi i moshave të reja tani, ndërsa nga nesër spitali Shef Qendror do të rikthehet sërish në Covid-2. Raporti publikuar nga Agjencia e Vlerësimit të Kreditimit Moody's nuk shihet njësoj nga qeveria dhe opozita sa i përket treguesve të ekonomisë. Ministria e Financave thotë se raporti tregon qëndrueshmërinë e ekonomisë, ndërsa për Jorita Tabakun nuk ka si vlerësim pozitiv. Edhe gjatë periudhës së pandemisë, artizanët nuk e kanë dalur krijimtarinë e tyre në pazarin e Gjirokastrës. Artizania e vetme në rajonin Jugor që krijon mozaik me element gurin, rrëfen një artizane, pra rrëfen për pasionin e saj të veçantë, por thotë se është e keqardhur që nuk ka shitje. Bashkimi Evropian rikthe në bisedim me Kosovën dhe Serbinë nëpërmjet videokonferencës Vučić dhe Hoti diskutuan për një marrëveshje të qëndrueshme, ndërsa Bashkimi Evropian bën thirrje për një marrëveshje të detyrueshme për palët, ndërsa caktuan 16 korrikun si takimin e radhës. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump është të shfaqur për herë të parë në publik me maskë. Kjo ka ndodhur gjatë një vizite në spitalin ushtarak pranë Washingtonit. Kur je në spital, mendoj se është diçka jashtëzakonisht e mirë të mbash maskë, është të shprehur presidenti Trump. Mira izraelit dalin në rrugët e Tel Avivit kundër situatës së përkeqësuar ekonomike si pasojë e Covid-19. Protestuesit thonë se nuk kanë marrë ende pagesat e premtuara nga qeveria, ndërsa papunësia në Izrael është rritur me 21%. Katër viktima dhe 83 persona pozitive janë regjistruar në 24 orët e fundit, duke rënduar bilancin tragjik dhe duke rritur numrin e të vdekurve, duke çuar në 93 totalin që nga koha e nisjes së pandemisë. 93 është numri i personave që kanë humbur betejën me koronavirusin në vendin tonë. Shqetësim ndërkohë vazhdon të mbetet prekja e moshave të reja, ndërsa nga nesër spitali Shef Qendror do të rikthehet sërish në Covid-2. Vdekjet e shtuara në spitalin Covid-1 kanë detyruar Ministrinë e Shëndetësisë të rimbyll për të dytën herë në më pak se 4 muaj spitalin Shef Qendror dhe rikthimin e tij në spital Covid-2. Lajmi bëhet i ditur nga burime tepër të besueshme brenda sanatoriumit, që bëjnë me dije se rikthimi i sanatoriumit në spital Covid mund të nisë nga dita e hënë dhe në vijim. Ndërkohë, të njëjtat burime informojnë se pacientët kronik me sëmundjet pulmonare mund të transferohen në ambientet e kirurgjisë ku qeveria ka investuar miliona lekë për adaptimin e tyre në spital Covid-3. Ndërkohë, në buletinin më të fundit të datës 12 korrik, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se në 24 orë kanë humbur jetën në infektiv 4 pacient, që e çon bilancin në vetëm një javë në 17 viktima. Në 24 orët e fundit, nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 4 qytetarë. 2 prej tyre, 57 vjeçare nga Shkodra dhe Dibra, një pacient 75 vjeçar nga Durrësi dhe një paciente 81 vjeçare nga Tirana. Aktualisht janë të shtruar 72 pacient në këtë spital, 8 pacient janë në terapi intensive, ndërsa 4 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Një nga shqetësimet më të mëdha për Ministrinë e Shëndetësisë mbetet numri gjithnjë më i lartë i shtrimeve në infektiv, me një rritje të dukshme në 10 ditët e fundit. Burime të besueshme brenda spitalit Covid-1 i tha News 24 se gjatë të njëjtës periudhë nga ky spital janë bërë dalje të pacientëve ende të panegativizuar drejt shërimit, ku në 4 raste pacientë është rikthyer nga shtëpia në infektiv për shkak të komplikacioneve. Vetë ministria nuk e fshes situatën e rëndë dhe kjo për shkak të komplikacioneve në mosha të reja nën 40 vjeç, që po trajtohen për Covid-19 në spital. Situata në spitalin infektiv vijon të paraqitet e rënduar. Në 24 orët e fundit ka shtim të pacientëve dhe në mosha të reja. Në sinkron me shtrimet paraqitet edhe përhapja e virusit në popullat, ku brenda një jave janë 471 raste pozitive me SARS-CoV-2, prej të cilave 83 të zbuluara në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon edhe një herë për më shumë kujdes gjatë pushimeve dhe sezonit turistik.
Mos e ulni vigjilencën dhe respektoni rregullat e higjienës. Pastrimi dhe dezinfektimi duhet të zbatohen me rigorozitet të lartë në bare, restorante, shezllone dhe çdo ambient. Stafi i shërbimit në kontakt me pushuesit apo vizitorët duhet të mbajnë domosdoshmërisht maskë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump është shfaqur për herë të parë në publik me maskë. Kjo ka ndodhur gjatë një vizite që ai ka zhvilluar në spitalin ushtarak pranë Washingtonit. Kur je në spital, mendoj se është diçka jashtëzakonisht e mirë ta mbash maskën, është shprehur kështu presidenti Trump. Për herë të parë që prej shpërthimit të pandemisë së COVID-19, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka vendosur maskën. Shefi i Shtëpisë së Bardhë vendosi maskën gjatë një vizite në spitalin ushtarak Walter Reed, jashtë Washington DC, kur u takua me ushtar të plagosur dhe punonjës të kujdesit shëndetësor. Asnjëherë nuk kam qenë kundër përdorimit të maskës, por besoj se përdorimi i tyre ka kohën dhe vendin e vet, u shpreh Trump ndërsa u largua nga Shtëpia e Bardhë. Pas vizitës së tij të shtunën, Trump tha: "Unë mendoj se kur je në spital, veçanërisht në një ambient të veçantë, ku disa ushtarë dhe njerëz sapo kishin dalë nga salla e operacionit, mendoj se është e shkëlqyer vënia e maskës." Presidenti Donald Trump nuk është parë asnjëherë të vendosë maskën në takime dhe vizita të tjera, madje ai tallte rivalin demokrat Joe Biden për vënien e saj. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të prekurve me COVID-19, 3.355.646 raste dhe 137.403 të vdekur. Përdorimi me detyrimi maskave po diskutohet në shumë vende të botës. Belgjika e ka bërë të detyrueshme vënien e maskës në vende publike dhe ata që e shkelin këtë rregull do të gjobiten. Ndërsa në Britani, opozita i kërkon qeverisë të jetë më qartë sa i takon përdorimit të saj. Belgjika e ka bërë të detyrueshme vënien e maskës në vende publike dhe personat që e shkelin këtë rregull do të përballen me një gjop prej 250 euro. Vënia e maskës tashmë është e detyruar në dyqane, kinema, muze, librari, gjykata dhe kazino. Madje supermarketet në Belgjik kanë vendosur staf në hyrje për t'u kujtuar klientëve që nuk mund të hyjnë pa maskë. Disa prej tyre ofrojnë edhe maska pa pagesë. Gjithashtu, maska është bërë e detyrueshme edhe për transportin publik në Belgjik, ose në një punë ku distancimi fizik nuk është i mundur. Vënia me detyrim e maskës është diskutuar edhe në Britaninë e Madhe. Partia Laburiste opozitare i ka kërkuar qeverisë britanike të jetë qartë sa i përket qëndrimit për maskat. Disa politikanë këmbgulin që maskat të bëhen të detyrueshme. Aktualisht, maskat janë të detyrueshme në transportin publik në Angli, por jo në dyqane, teksa rekomandohen të përdoren në hapësira ku distancimi fizik është i pamundur, ndërsa në Skoci maskat kërkohen edhe në dyqane edhe në transportin publik. Të premten kryeministri i Britanisë Boris Johnson është parë me maskë për herë të parë dhe është shprehur se duhet të jenë më strikt në këtë aspekt. Sa kaq, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar ditën me numrin më të lartë të rasteve, teksa të premten nuk konfirmuan 63.643 të infektuar, ndërsa 774 vet humbën jetën. Që nga nisja e pandemisë, 3 milion persona kanë rezultuar pozitiv në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 29 shtete kanë parë një rritje të numrit të rasteve krahasuar me javën e kaluar. Eksperti kryesor i sëmundjeve infektive, Dr. Fauci, është shprehur se disa shtete në SBA u rihapën shumë shpejt. Numri të infektuarve në të gjithë botën ka shkuar në mbi 12 milion, ndërsa mbi 560.000 vet kanë humbur jetën. Mira izraelit protestua në rrugët e Tel Avivit kundër situatës së përkeqësuar ekonomike si pasojë e COVID-19. Protestuesit u shprehën se nuk kanë marrë ende pagesat e premtuara nga qeveria, që prej nisjes së pandemisë papunësia në Izrael është rritur në 21%. Mira izraelit kanë organizuar një demonstrat në Tel Aviv për të protestuar kundër atyre që thonë se janë vështirësi ekonomike të shkaktuara nga sjellja e gabuar e qeverisë për krizën e koronavirusit. Sheshi Rabin ishte i mbushur me protestues kryesisht të rinj, të veshur me maska, por pa respektuar distancën. Ata thonë se pagesa e kompensimit të qeverisë është zhvonuar. Protesta u organizua nga bizneset e vogla, të vetëpunësuarit dhe grupe artistësh. Shumë prej tyre po përballen me vështirësi ekonomike nga masat kundër pandemisë, të cilat ua kanë vështirësuar jetesën. Ata thonë se paratë e skemave të mbështetjes së qeverisë nuk u janë paguar kurrë, ndërsa presin prej disa muajsh.
Unë kam 40 punëtor pa të ardhura pa para, tha Michel Kasif, drejtuesi një kompanie private. Ne nuk kemi punuar që nga mesi marsit deri në prill, maj, qershor dhe korrik, dhe gushti parashikohet të jetë një katastrofë, shpreh ai. Kryeministri Benjamin Netanyahu u takua me aktivistët të premten për të diskutuar mbi problemet e tyre. Ne do t'i përmbushim angazhimet tona duke përfshirë shlyerjen e pagesave të menjëhershme, citoi zyra e tij. Izraeli vendosi një bllokim të rreptë në mes të marsit, por filloi të heqë kufizimet në fund të majit. Papunësia që prej asaj kohe është rritur në 21%. Izraeli ka parë një shtim të rasteve të koronavirusit me gati 1500 raste të reja të raportuara të premten. Një total prej 354 personash kanë humbur jetën, ndërsa 37.464 janë infektuar. Raporti i publikuar nga Agjencia e Vlerësimit të Kreditimit Moody's nuk shihet njësoj nga qeveria dhe opozita sa i përket treguesve të ekonomisë. Ministra e Financave thotë se raporti tregon qëndrueshmërinë e ekonomisë, ndërsa Jorida Tabaku thotë se nuk ka asnjë vlerësim pozitiv aty. Raporti më i fundit i Agjencisë së Vlerësimit të Kreditimit Moody's, e cila vlerëson Shqipërinë një vend me ekonomi të dobët dhe të ekspozuar ndaj rreziqeve, ka përplasur qeverinë dhe opozitën. Sipas Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, raportet ndërkombëtare tregojnë se ekonomia e Shqipërisë është e qëndrueshme, ndërsa sa i përket raportit të Moody's, sipas Ministrisë së Financave, ai është një vlerësim për vendin, pasi ruan të pandryshuar renditjen e Shqipërisë në B1 pas emetimit të suksesshëm të eurobondit në muajin qershor të këtij viti. Po ashtu, sipas qeverisë, paketat ekonomike i kanë shërbyer lehtësimit të barrës së biznesit në vend dhe kanë mbështetur qytetarët në këtë muaj të pandemisë. Sipas Ministrisë së Financave, qeveria shqiptare po angazhohet të adresojë nevojat e qytetarëve për një rimëkëmbje të ekonomisë përmes propozimeve në aktin normativ të buxhetit të miratuar këtë javë. Por ky raport lexohet ndryshe nga Partia Demokratike. Jorida Tabaku thotë se raporti i fundit i Moody's nuk ka bërë asnjë renditje pozitive për vlerësimin e ekonomisë, e sipas saj, qeveria po gënjen. Ish-deputetja e Partisë Demokratike deklaron se në vend që qeveria të pranojë dështimin dhe të marrë masa për të ndihmuar njerëzit dhe ekonominë, ata vazhdojnë avazin, vjedhin dhe gënjejnë. Sipas demokratës, gënjeshtrat e përditshme dhe propaganda e kësaj qeverie nuk e shndërrojnë të zezën në të bardhë. Partia Demokratike përmes ish-zëvendës kryeministres Ledina Mandia akuzon kryeministrin se për luftën e tij personale me sipërmarrësin italian Francesco Becchetti do të kushtoj të gjithë shqiptarëve plot 109 milion euro. Sipas Mandisë, Edi Rama vendosi interesat e tij personale mbi ligjin dhe interesat e vendit dhe për dëmin që ai u shkaktoi shqiptarët e varfëruar duhet të paguajnë gjobën 109 milion euro në vend që këto para t'i mbanin për vete. Shikoni sa familje dhe biznese mund të ishin ndihmuar me kaq shumë para, sa shkolla dhe spitale mund të ishin ndërtuar, sa njerëz mund të ishin ndihmuar. Presidenti i vendit, Ilir Meta, i ka dhënë një mesazh politikës nga Mallakastra, duke ai ka folur për përgjegjësi brezash kur interesat kombëtare janë në rrezik. Deklarata u bë gjatë ceremonisë së dekorimit të beslidhjeve të Mallakastrës. Presidenti Ilir Meta ka vlerësuar me titullin kalorës i urtrit të Skënderbeut beslidhjet e Mallakastrës, triakte që përgjatë një shekulli kanë organizuar luftën për liri e pavarësi kombëtare. Në një ceremoni të mbajtur në Poçem të Mallakastrës, kreu i shtetit vuri kurora me lule dhe u përul me respekt para memorialit për të rënët. Gjatë fjalës së tij, Meta kujtoi dëshmorët që dhanë jetën për liri dhe nuk ngurroi të japë edhe një mesazh politik. Patriotët tanë dini shumë mirë se s'mund të ketë liri individuale, paqe dhe dinjitet, pa lirinë e dheut tonë të përbashkët dhe gjithë shqiptarëve. Nga thellësitë e shekujve, bashkë me ushtrimin e armëve, krismave të betejave, vinë aktuale dhe sot të kësaj dite fjalët e këngës së popullit për kapetanin legjendar Rapo Ekali. Pse lufton a derzi, as për mua e as për ti, po për gjithë Shqipëri. Këto mesazhe të arta kanë mbritur deri në ditët tona si një kushtrim, si një amanet dhe si një përgjegjësi brezash, sa herë që atë dhe ynë dhe interesat tona kombëtare janë në rrezik.
Presidenti gjatë fjalës së tij kujtoi datat historike dhe shembujt vetmohues të dëshmorëve e banorëve të zonës, që ngritën krye ndaj pushtuesve edhe në raporte të pabarabarta fuqie. Edhe gjatë periudhës së pandemisë, artizanët nuk e kanë ndalur krijimtarinë e tyre në pazarin e Gjirokastrës, edhe pse vizitorët aty janë të paktë në numër. Artizania e vetme në rajonin jugor që krijon mozaik me element gurin, rrëfen për pasionin e saj sa të veçantë, aq edhe të vështirë. Ndonse vizitorët janë të paktë në pazarin e Gjirokastrës gjatë kësaj periudhe, artizanët në qendrën muzeale nuk e ndalin rutinën e tyre të krijimtarisë. Kela Myrtaj është e vetmi artizane në rajonin jugor që krijon mozaik me element gurin dhe drurin. Motivet e punimeve të saj janë copëza të qytetit muze. Ajo thot se synon të mos dalë jashtë pamjes dhe elementeve origjinal, ndonse puna është tepër e vështirë dhe kërkon durim dhe një periudhë të gjatë kohe për t'i realizuar. Këto janë gur natyral të mbledhur në mal, janë masa të ndryshme, forma të ndryshme, të papërpunuara, ndërkohë që unë mundohem domethënë që të gjithë mozaikët që unë bëj të jetë çdo gjë fikse ashtu siç është, domethënë pjesët që janë prej gurit i bëj prej guri, asnjëherë portrete, thjesht gjëra, objekte, arkitekturë, gjërat natyrale. Guri, druri janë ndër materialet që më pëlqejnë më tepër. Dhe thjesht ideja për të bërë godina që i shikojmë të mëdha, godinat karakteristike për të qenë diçka më e vogël. Dhe nga kjo ka lindur ideja që mund të përpunoj gurin dhe drurin. Artizania shfrytëzoi gurët e kallëdrëmit gjatë restaurimit për t'i përdorur si element bazë për krijimin e mozaikut të pazarit të Gjirokastrës, që përfundoi pas plot 8 muaj punë. Jam munduar që çdo gjë të jetë fikse ashtu siç është, përveç idesë të rombave, domethënë se normal që po të bësh gjithë sasia e rombave që janë aty, sepse janë shumë romba, i bindet që gurët i qenë akoma më të vegjël dhe nuk do dukeshin fare. Dhe gjithë trotuarët dhe gjithë guri i kuqërem, çdo gjë dhe guri i bardhë që është këtu është fiks nga trotuarët, nga çdo gjë që është bërë në pazar vitin e kaluar. Gjithmonë mundohem që të bëj gjithmonë atë që është, domethënë ashtu siç është reale. As si transformoj, as si zbukuroj sipas stilit tim. Jo. Pandemia ishte një periudhë që artizanët e shfrytëzuan më së miri për t'u përkushtuar edhe më tepër pasionit të tyre, krijimit të mozaikëve. Gjatë karantinës kam bërë këto pamjet e vogla, që të jenë sa më mirë të transportueshme, domethënë meqense edhe kur vinë shikojnë thonë sikur të kishte diçka më të vogël dhe kjo më ka nxitur domethënë për t'i bërë më të vogla. Kuptohet që sa më të vogla të jenë aq më e vështirë është. Ideja është domethënë që edhe kanë gjëra dhe çdo gjë është e prekshme, janë relief, domethënë nuk ka asnjë gjë me pikturë domethënë që të jetë e sajuar. Thjesht për t'i shpëtuar realitetin. Më pëlqen që sa më shumë mundim të jetë, aq më tërheqe vetëm mua. Mossigurimi i fitimeve të shumta ka bërë që kjo krijimtari të mbetet brenda kornizave të pasionit dhe kënaqësive të vogla që përfitojnë, pasi kërkesa e turistëve për mozaik mbetet e ulët. Me këtë lloj pune kam gati 7 vjet, domethënë që kur unë e kam filluar, por nuk është që e ushtroj si një punë, thjesht pasionin tim. Vitin që kaloi morëm pjesë në një panel në Bosnjë-Hercegovinë. Kjo është prezenca ime më e mirë. Edhe aty mora çmimin e parë të gjithë panelit. Edhe kjo më shtyu që të punoj akoma më tepër. Ka njerëz që e shikojnë dhe thonë, "Ua, pikturë e bukur." Në fakt nuk është pikturë, sepse është një gjë shumë e vështirë. Dhe unë i them të gjithëve që do gati 15 minuta një gur. Vitet e fundit në Gjirokastër, artizanët janë rikthyer këtij zanati, ndërsa ekspozimi i procesit të punës së tyre tërheq vëmendjen e turistëve, të cilët nuk ngurojnë të bëhen pjesë e eksperiencave të punimeve me dorë. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi ka marrë pjesë në një aktivitet për promovimin e turizmit malor në Kukës. Ai ka cilësuar Bjeshkët dhe Alpet destinacione unike. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi ka marrë pjesë në festën Eja në shtëpinë tënde mbajtur në Bushtrisë të Kukësit për promovimin e turizmit malor. Një festë që fakt e veçantë dhe e organizuar në mënyrë të veçantë, me shumë pasion, me shumë vizion, po është shumë njerëz tu tregojnë se sa shumë pasion ka kjo zonë për të mirëpritur, sa shumë pasion ka kjo zonë për të mbrojtur traditën, sa shumë pasion ka kjo zonë për të ruajtur familjen, për të ruajtur njëri tjetrin e për qenë gjithë bashku në promovimin e një nga trevave më të bukura të vendit tonë. Gjatë fjalës së tij, Klosi foli për mundësitë të arta për turizmin duke evokuar dhe mikpritjen e banorëve të Bushtricës, e lidhjen me vendlindjen edhe në rastet kur janë shpërngulur. Sa shumë janë mundësitë për të krijuar këtu një legjendë turistike.
për të krijuar këtu fillimin e një rrugtimi në përgjithë bjeshkët shqiptare. Bjeshkët, e themi shumë, janë nga ato pasuri unikale të Shqipërisë. Dhe jo në kot, Alpet dhe bjeshkët ne i kemi cilësuar si një destinacion unik shqiptar që nuk e ka në vendet e tjera, nuk e ka asnjë vend rajon këtë madhështi dhe këtë bukuri. Aktiviteti u mbajt në kuadër të promovimit të vlerave natyrore, historike, kulturore dhe gastronomike të parkut natyror Korab Korisnik. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste në të njëjtën kohë edhe deputeti i qarkut të Elbasanit Auland Balla inspektoi nga afër punimet për rikonstruksionin e aksit rrugor në fshatin Letan të Elbasanit, ku tha se po ndërhyet për një rrugë funksionale dhe në shërbim të banorëve të zonës. Një tjetër aks rrugor në fshatin Letan të Elbasanit i është nënshtruar rikonstruksionit, fal projektit për sistemimin e rrugëve të fshatrave. Teksa inspektoi punimet kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Auland Balla, tha se hapi tjetër do t'jetë shtrimi i rrugës me asfalt, kostoja e të cilit do të zerohej nëse e do ndiqej modeli që bashkia të ngrej fabrikën e prodhimit të asfaltit. Tani ju është vërtet që pas kësaj rikonstruksionit parë të rrugës me çakull dhe me hapje kanali, dëshira është të shtrohet dhe me asfalt. Por duhet keni parasysh që gjithë ky segment rrugor i shtruar me asfalt shkon në qindra milion lekë. Prandaj e rëndësishme është që ne të krijojmë një rrugë funksionale me kanale ansore, me çakull dhe me gjithçka. Kemi arritur në përfundimin që një ndërmarrja e bashkisë, kjo që kemi, të ketë edhe një fabrikë vetëm të asfaltit, sipas një modeli që e kanë ngritur edhe disa bashki tjera, dhe siç thatë dhe ju, kemi dhe një mbrojtje me asfalt rrugës në mënyrë që rruga të jetë funksionale 12 muajt e vitit. Përveç sistemimit të rrugës, janë hapur dhe pastruar 10 kilometra kanale ansore për të bërë të mundur që rrugët rurale në zonat e thella të Elbasanit të mos shkatrohen nga rreshjet, por të jenë të qëndrueshme dhe funksionale. 7 persona janë ndaluar në vend në kuadër të operacioneve të zhvilluara kundër veprimtarisë kriminale në fushën e dhënies ndihmë shtetasëve të huaj për kalim të palishëm të kufirit kundrejt fitimit. Policia arrestoi në afërsitë të fshatit me mlisht të Pogradecit 2 persona që po transportonin 16 emigrantë të palishëm. 2 të ndaluarit nga Prishtina po i transportonin me një minibus në drejtim të Prishtinës 16 emigrantët e palishëm, të cilëve kundrejt fitimit u kishin premtuar kalimin drejt vendeve të BE-s. Ndërsa në Kukës u arrestua një 21 vjeçar nga Tirana pasi transportonte me mjetin e tij tip Volkswagen 4 shtetas sirian. Po ashtu në Elbasan u arrestua në flagrancë 4 persona nga Tirana duke transportuar 10 shtetas sirian me 2 automjetet të marra me qira. Të arrestuarit do t'i transportonin shtetasit e huaj në drejtim të Kukësit me qëllim kalimin e tyre në shtetet e Bashkimit Evropian kundrejt pagesës 500 euro për person. Ndërsa në Kakavi u arrestua një 22 vjeçar shtetas nga Turqia duke kaluar kufirin nga Greqia për Shqipëri në mënyrë të palishme, gjithashtu pasaporta që dispononte ky shtetas dyshohet të jetë e falsifikuar. Zgjedhjet në universitetet të planifikuara të zhvillohen më datë 30 korrik shihen si shkelje ligjore nga qendresa qytetare. Studentët deklarojnë se në ditën e zhvillimit të zgjedhjeve shumica e tyre janë në shtëpi si pasojë e pandemisë dhe nuk do të votojnë. Sipas tyre zgjedhjet duhet të ishin shtyrë për vitin tjetër. Ministria e Arsimit pasi anulloi zhvillimin e zgjedhjeve në universitete në muajin qershor, vendosi përpara disa ditësh që ky proces të zhvillohet në 30 korrik, por kjo datë shihet nga qendresa qytetare si një datë ku vullneti i studentëve nuk do të merrej parasysh, sepse shumica prej tyre, si pasojë e pandemisë, gjendet nëpër shtëpi. Gjithashtu sipas studentëve ky proces duhet të shtyhej për vitin tjetër. Ne vlerësojmë që zgjedhjet që do mbahen në 30 korrik janë të paligjshme, sepse urdhri i ministres është marrë pa u konsultuar me rektorët e universiteteve, të cilët ndryshe nga sa pretendon ministra kanë një strukturë ku duhen mblidhen dhe është pikërisht konferenca e rektorëve. Përndryshe ky urdhër është i paligjshëm dhe nuk mbështetet në asnjë dispozitë të ligjit për arsimin e lartë. Së dyti që është shumë e rëndësishme, ky urdhër i shpallur në datë 30 qershor për caktimin e zgjedhjeve një muaj më pas në datë 30 korrik i fut të gjitha
universitetet publike në një situatë palishmërie të plotë dhe në kaos. Në këto zgjedhje, studentët do të jenë të pamundur për të marrë pjesë, për dy arsye. E para, ministria në datë 30 korrik ka nxjerrë një urdhër numër 104, i cili thoshte që studentët e vitit të parë dhe vitit të dytë bachelor dhe studentët e vitit parë master ktheheshin në universitet vetëm pas datës 25 gusht. Pra, 3/5 e studentëve ose 60% e tyre nuk do të jenë kthyer akoma në universitet në datën 30 korrik. Pra në datën që zhvillohen zgjedhjet dhe pa folur këtu për procesin. Ne mendojmë që zgjedhjet duhet ishin shtyr për vitin e ardhshëm akademik, kur situata ishte normalizuar, studentët ishin rikthyer auditorëve, pedagogët gjithashtu, ku të bëjë një ballafaqim për plasje alternativa, idesh, vizioni i kandidatëve për mënyrën se si ata pretendojnë të qeverisin universitetet publike në vend në 4 vjeçarin e ardhshëm dhe në fund studentët e pedagogët që kanë të drejtën e vendimarrjes të jenë të sigurt dhe të bindur për vendimarrjen e tyre dhe këto zgjedhin me votë. Prej disa ditësh studentë e disa pedagogë janë arrestuar kundër vendimit të Ministrisë së Arsimit, e cila kërkon zhvillimin e zgjedhjeve në universitete në datën 30 korrik. Dialogu Prishtinë-Beograd i lehtësuar nga Bashkimi Evropian u zhvillua të dielën në Bruksel përmes një videokonference. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak tha se është arritur pajtueshmëri për agjendën e takimit të radhës në Bruksel. Jam i lumtur të them se pas samitit të Parisit dhe takimit të sotëm midis Kosovës dhe Serbisë, dialogu i lehtësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve është kthyer në rrugë të drejtë pas 20 muajsh. Si rezultat i takimit të sotëm, ne u pajtuam për elementet kryesor të procesit dhe agjendës së takimit ton të radhës që do të mbahet e njëjtën në Bruksel. Falenderoj partnerët për angazhimin konstruktiv, tha Lajçak. Takimi i sotëm u zhvillua përmes videokonferencës mes kryeministrit të Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Vučić me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Përpara se të niset për në Hag të hënë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka vizituar Prekazin. Aty ai tha se nderoi komandantin legjendar Adem Jashari dhe të gjithë luftëtarët e UÇK-s. Jam këtu në Prekaz për të bërë nderime për bashkëluftëtarin dhe komandantin Adem Jashari, për të bërë nderime të gjithë luftëtarëve të ushtrisë së çlirimtarit të Kosovës, heronjve të kombit. Jam këtu për të ritheksuar fuqishëm se dielli do të lindë përsëri, shkroi Thaçi në Facebook. Derisa bashkëluftëtarët e mi dhe unë do të përballemi me dinjitet dhe integritet me drejtësi ndërkombëtare, juftoi që të bashkuar të përballojmë sfidat me të cilat po përballet vendi, thuhet në njoftimin e presidentit të postuar në rrjetin social Facebook. Partitë politike dhe koalicionet pas 20 ditëve japin sot fund fushatës së zgjedhjeve të parakohshme të 15 korrikut në Maqedoninë e Veriut. Në mesnatë fillon heshtja zgjedhore, ndërsa në 3 ditët pasuese do të zhvillohen votime në kushte të pandemisë së koronavirusit. Më 13 korrik votojnë të prekurit nga COVID-19. Janë regjistruar 716 qytetarë të cilët votojnë në 58 komuna. Në 14 korrik votojnë të sëmurët e tjerë, të burgosurit dhe të moshuarit, ndërsa më 15 korrik zhvillohen votimet e përgjithshme, ku mbi 1.8 milion votues do të zgjedhin 120 deputet. Në garë janë 15 parti politike dhe koalicione me 1578 kandidat. Shkaku i pandemisë së COVID-19 bëri që zgjedhjet e programuara fillimisht më 12 prill në Maqedoninë e Veriut të shtyheshin për më 15 korrik. Lajmifundit kam bëritur në redaksin ton të informacionit dhe flet për një aksident të frikshëm që është regjistruar në aksin e rrugës kombëtare Peqin-Elbasan, një aksident që sipas burimeve nga vendngjarja ka ndodhur në fshatin përparim të Peqinit dhe paraprakisht raportohet për disa persona të plagosur. Makina ka dalë nga rruga si pasojë e shpejtësisë tej normave të lejuara dhe më pas është përmbysur, siç mund ta shikoni qartazi përmes këtyre pamjeve nga vendngjarja. Gjatë humbjes së kontrollit të drejtimit, mjeti është përplasur me një tjetër makinë, përpasoj të dyja automjetet kanë pësuar dëmtime serioze dhe të gjithë personat që ndodheshin në tokë kanë mbetur të lënduar. Pritet një konfirmim zyrtar nga policia për gjendjen shëndetësore të plagosurve ndërkohë.
Pas lajmit fundit shohim të tjera zhvillime, flasim tani për ekspozitën e studentëve të pikturës monumentale që risjell në vëmendje vështirësitë e të bërit art publik. Pedagogët flasin për mundësitë e ngërçe. Mozaika, fresk, piktur, instalacione, vitrazhe dhe skulptura transparente. Atelia e pikturës monumentale pranë Universitetit të Arteve ka ekspozuar punimet e studentëve në titullin Në kohë të vështira ne gjejmë frymëzim. Është kjo atelie që përgatit artistët që dekorojnë objektet e kultit, çka bën të ketë më shumë mundësi punësimi për ta. Piktura monumentale është një pikturë që ju e gjeni në të gjithë katedralet, qoftë të Perëndimit, qoftë të lindjes. Edhe xhamit, edhe kishat janë të dekoruara me pikturë të ashtu quajtur monumentale. Është me kosto më të lartë, por ka një gjë që është një nga programet e cili mund të punësohet më lehtë se programet e tjera. Por krahas mundësive që nisin nga të qenit art publik, ka edhe ngërçe. Nuk e pranon kaq me dëshirë arkitektura e sotme, por këto janë të ku do ndodhur. Teknika konservatore nuk përputhen me trendin e kohës. Është arti më demokratik i mundshëm sepse ka të bëjë me pjesën urbane, është art që prezent përpara publikut dhe kjo e bën demokratik. Mundësitë e mbijetesës së artit publik në vendin tonë janë të pakta nëse kemi parasysh zhveshjen tërësore nga arti dikur i kudo gjendur, qoftë edhe për shkak të përdorimit të tij atë kohë për propagandën e kohës. Komisionimet e konkurset më të bujshme janë bërë për 100 vjetorin e pavarësisë, por pa ndonjë sukses. Presidenti turk Erdogan ka hedhur poshtë kritikat ndërkombëtare për vendimin për ndryshimin e statusit të Shën Sofis nga një muzeum në xhami. Erdogan deklaroi se vendimi për ndryshimin e statusit është vullneti i popullit sovran dhe kritikoi ato vende që nuk e kanë luftuar ende islamofobin. Çıkardığımız bir cumhurbaşkanlığı düzenlemesiyle Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan deklaroi se vendimi i vendit të tij për statusin e Shën Sofis ka të bëjë me të drejtat dhe dëshirat e kombit turk. böylece Ayasofya Ne nuk e miratuam këtë vendim duke shikuar se kush dhe çfarë tha, por duke shikuar se cilat janë të drejtat tona dhe çfarë dëshiron kombi ynë, tha Erdogan në videofjalimin e tij me rastin e hapjes së një ure në provincën juglindore Sirt. Presidenti Erdogan tha se njerëzit që nuk kanë bërë asgjë për të parandaluar islamofobin në vendet e tyre, po sulmojnë vullnetin e Turqisë për të ushtruar të drejtat sovrane. Erdogan gjithashtu përshëndeti suksesin e Turqisë kundër organizatave terroriste. Ai gjithashtu tha se vendi ka hyrë në një fazë në të cilën nuk përballet më me marionetat, por me ata që qëndrojnë pas marionetave, duke shtuar se nuk do të funksionojë as organizata terroriste, as agjendat jo produktive apo kurthet e tjera. Nga Bazilika e Shën Pjetrit, gjatë meshës të dielës Papa Francesku ka komentuar vendimin e qeverisë turke për të kthyer në xhami muzeun e Shën Sofis. Mendja më shkon në Stamboll, mendoj për Shën Sofin dhe ndjem shumë i pikëlluar, u shpreh Ati i Shenjtë. Pak fjalë shkruajnë mediat italiane, por të mjaftueshme për të ndaluar kritikat e botës kristiane për heshtjen e Atit të Shenjtë mbi vendimin e presidentit Erdogan që kanë ngjallur reagime nga komunitetet e krishtera dhe ndërkombëtare ditët e fundit. Shën Sofia ishte një bazilike krishtere deri në pushtimin otoman dhe u shndërrua më vonë në një xhami deri në vitin 1934. U bë muze me një dekret të Këshillit të Ministrave të qeverisë Kemal Atatürk në Republikën Moderne të Turqisë. Dhe në lidhje me vendimin e Turqisë për të kthyer në xhami kishën e Shën Sofis, kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë Anastasi deklaroi se ky vendim bën pjesë të ato veprime tragjike, të cilat minojnë shpresën më të madhe të epokës sonë, që është bashkë ekzistenca e feve dhe qytetërimeve. Në deklaratën shpërndarë për mediat, kryepiskopi Anastas thotë se ky vendim na kthen pas në aspekte të errta të historisë. Një vend si Turqia që dëshiron të jetë pararojë zgjedh rolin e praparojës vonuar kulturore. Është mëkat edhe gabim kur vaji i fesë përdoret për të ndezur dhe për të shërbyer qëllimeve nacionaliste. Qëllimi fisnik i fesë është të qetësoj plagët dhe të paqësoj shpirtrat e njerëzve, u shpreh.